Kan vazhduar edhe sot kërcënime për bomba në për shkollat e mesme të Shkupit. Në orën 9:30, shtat shkollat e mesme kanë marrë denoncime për bomba të vendosura, ndërka që më njëherë pas marrjes së denoncimeve, punonësit e policisë kanë marrë masa për evakuimin e nxënësve dhe të punësuarit në për të gjitha shkollat e kërcënuara. Nga Ministria e Punëve të Brendshme deklarojnë se pas inspektimit nga ana e nënpunësve policor, nga sektori për antiterrorizëm, kërcënimet për të gjitha shtat shkollat edhe sot rezultuan të rrejshme. Janë bërë të gjitha kontrollet e nevojshme në lidhje me njoftimet e sotme se 7 shkolla në territorin e Shkupit kanë marrë mesazh në adresën e emailit kërcënim për mjet shpërthyes dhe është konstatuar se bëhet fjalë për raportime të rreme. Menjëherë pas denoncimeve të marra, nga nënpunësit policor janë ndërmarrë masa për evakuimin e shkollave. E pastaj janë kryer edhe kontrolle shtesë nga ekipe për kontrolle antiterroriste dhe u konfirmua se bëhet fjalë për denoncime të rreme. Ndërkaq, tani më ka disa javë që shkollat po ballafaqohen me kërcënime të njëjta, por ende nuk është zbuluar se kush qëndron pas këtyreve, edhe pse ministri i MPB-s Oliver Spasovski javën e kaluar deklaroi se kërcënime të tilla vijnë nga jashtëtetit dhe janë afër zbulimit të njërit prej kërcënuesve, ndërsa e mire e gjithë kësaj është se të gjitha deri më tani kanë rezultuar të rrejshme.